mia, mi sa da mo un quadro di sole famiglia che ha visto. Quella che comunque è Gjendje e punës si shpeshen edhe vetë ju. Duke problemi kanë filluar nga ora 7 e mëngjesit kur u hap edhe qendra, rrymë elektrike mungonte. Po shkoqet e mungesës së rrymës elektrike edhe kamera nga GCZ-ja nuk mund të shtije në funksion për shkak të rrymës. Ndikun rreth orës 7:30 e mëngjesit e sjellën një gjenerator për ta funksionalizuar kamerën nga GCZ-ja. Ai e funksionalizuam dhe për një orë gjeneratori u fik për shkak që se di mas ne, i lajmëruam KKZ-n Leposavish, ende s'kemi përgjigje nga ta. Po këtu kurse na cenojnë neve se po shëndetin, e shihni vetë se është i ftohtë i madh dhe për më tutje KQZ ja vendos.